Besimtarët e krishterët ortodoks pas së dielës së dafinave kanë hyrë në javën e madhe të oposimeve. Miron Çako, përgjegjës i syrës e katekizmit, e cilëson si te të rëndësishëm këtë harë kohor, ndërsa sjaron se me gjithë se për shkak të izolimit, besimtarët nuk mund të shkojnë në kish, komunikimi në përmjet rjetëve sociale vion. Të gjithë neve, si shtetas, si qytetar, si besimtar, jemi të detyruar të karantinohemi në shtëpi për mbrojtje nga ky virus, inzar që më themi, por për ne të krishterë ortodoks, kjo periudhë është një periudhë shumë e veçantë, është periudha më veçantë e vitit liturgjikal. Ne kemi bërë një përgatitje shumë madhe, përgati 40 ditë ne kemi kreshmuar dhe siç e thate dhe juve, je në mbrëmje, kemi qelluar javën e madhe të pësimeve të Zotit. Quhet e madhe sepse të mëdha janë dhe ngjarjet që përjetohen në këto ditë. Ne përjetojmë pësimet vullnetare të Zotit ton Isu Krisht. Pa tjetër që si pas traditës shekullore, të gjithë të krishterët përpiqen që në këto ditë jenë në kish dhe t'i përjetojnë aty brenda në tempull të gjitha këto ngjarje të mëdha të pësimeve të Krishtit. Por situata është e pazakontë dhe kështu që ne jemi të detyruar që të rrim në shtëpi dhe t'i ndiqim këto në përmjet internetit, sepse kisha ortodokse ka vënë në dispozicion internetin, radio në ngjallja. Pra, në përmjet kësaj, ne mund të ndjekim të shërbesat që kryen në kishën tonë ortodokse, në kishën katedrale, por dhe në kisha katedrale edhe të metropolive të tja, dhe besimtarët mund të ndjekim këto në përmjet pra, si thash, internetit. Dhe kështu bëjmë i përsëri pjesëmarës aktiv në këto ngjarje të mëdha të cilat sot na vinë nëpërmjet teknologjisë në pamundësi për të bajtur në kishë. Gjatë kësaj jave besimtarët presin edhe bekime të mëdha nga Perëndia që në sajt të lutjeve mund të takoj çdo zemër. Përveç se nuk mund ta ndjekin në mënyrë kështu nga interneti, por nëpërmjet radios ngjallje, unë e thash, radio ngjallja është një mjet komunikimi sepse pothuajse gjithë kanë një radio në shtëpi. Në rast i rallë. Dhe në përmjet valës të ratës në gjallëja mund të ndjekin këto, pra mund të ndjekin pra, zërin e pritit dhe atër që i kryen shërbesët. Dhe në pamundësi fare, vetë besimtarët në shpinë e tyre mund të bëjnë lutjet e tyre. Nuk është taksative, nuk është kondit që pa tjetër që duhet të ndjekim të gjitha shërbesat si që bëjnë kerikët. Por, të gjithë besimtarët, lasim ata që kanë një pamundësi për të ndjekur të shërbesa me këtë teknologji që kemi, pra me radio, me internetit, mund të lutën aty në shtëpinë e tyre të lexojnë shkrimin e shenjtë, sepse kjo është shumë e rëndësishme, dhe leximi i shkrimeve të shenjta, sidomos dhe ku flet për pusimet e Krishtit, dhe vetë ata mund të krijojnë në shtëpinë e tyre një atmosferë të tillë për të kujtuar ajsa mund të mbajnë mend nga java e madhe e pusimeve. Atje ku ne nuk kemi mundësi të shkojmë është Zoti që vjen tek ne. Zoti nuk mund të kufizohet siç kufizohemi ne nga të tilla probleme me karantinë ose diçka tjetër. Zoti nuk kufizohet dhe Zoti nuk ka pengesa dhe Zoti vete aty ku besimtarët e kërkojnë. Prandaj, aty ku janë besimtarë në shtëpitë e tyre, mund ta kërkojnë Zotin dhe Zoti do vi, t'i vizitojë dhe do të përjetojnë ndoshta edhe më mirë në një situatë tjetër këtë javë të madhe të pësimeve, sepse të gjithë neve kemi një lloj vuajtje brenda, një lloj tensioni, një lloj frike nga kjo situatë, por Zoti vjen dhe i prek zemrat e besimtarëve, mendjet e tyre, shpirtrat dhe trupat e tyre dhe ju jep energji pozitive, ju jep shpresë dhe në qoftë se thotë do të bashkëvoheni me mua dhe do të bashkëngjalleni me mua. Kështu që neve të krishterë ortodoksë në javë të madhe kemi një shpresë të madhe, sepse vërtet Krishti, siç do shikojmë dhe në premten e madhe, vdiq vullnetarisht dhe armiqt e Krishtit menduan se ai vdiq do varros, do u zhduk nga historia e njerëzimit, por mbas tre ditë shikojmë që Krishti u ngjall dhe mundi armiku më të madh që ka njerëzimi që është vdekja. Vdekja me gjithë veglat e saj. Kështu që shpresa e unë është që me kryzimin dhe me ngjalljen e Krishtit do të mundet dhe ky tjetër armik i madh i njerëzimit, unë i them një djallë virus, sepse është një virus tinzar që e përdorin forcat e errët të
erta të dukshme dhe padukshme kundër njerëzimit, sidomos dhe kundër kishës dhe besimtarëve, dhe si ertë tjera, edhe ky do të kaloj. Kisha ortodokse ka kaluar gjatë çegëve shumë peripeci, madje edhe me këto smundje epidemike, kolera, mortaja e gjitha. Dhe këto, pavarësisht që kanë në momentin e parë dukeshin sikur do shuanin gjithçka, madje edhe besimtarët dhe vetë kishin, por kanë ndodhur kundërta. Besimtarët me besim, me lutje, me shërbesa kishtare, me litani, me kungatën hyjnore e kanë mundur ose i kanë mundur këta armiq, si do të mundet edhe ky armiku i rradhës. Prandaj, për neve të krishterët ortodoks, kjo është një javë e madhe, presim bekimet të mëdha nga Perëndia dhe mbi gjitha presim që duke u bashkëkryqëzuar me Krishtin, të bashkëngjallemi me atë për të filluar një jetë të re, një jetë plotë, jetë vitalitet dhe optimizëm. Por a do të shënoj Pashka edhe fundin e kësaj situatë të pazakont? Katekisti Çako shprehet se ne jetojmë në një kohë ku mëkati është i pashmangshëm nga realiteti. Kjo është një periudhë reflektimi për çdo besimtar, por që do të kalojë. Shpreson. Jam bërë shumë lutje nga gjithë besimtarët gjatë gjithë kësaj periudhe, si klerik dhe laik dhe patjetër që Zoti dëgjon. Kuptohet që asgjë nuk vjen rastësisht. Edhe kjo situatë ose ky virus nuk e vi rastësisht. Asgjë në botë nuk ndodhe rastësisht. Patjetër që Zoti nuk e krijon, sepse Zoti nuk krijon të tilla mostra për ta munduar njerëzimin e tij. Por Zoti lejon, sepse mund të themi që çdo gjë sëmundje, fatkeqësi të njeriu e ka burimin tek mëkati. Dhe mund të themi se brezi sot është një brez i cili ka mbledhur një energji shumë të madhe më katar. Dhe patjetër që mëkati është një keqje që i kthehet vetë kundër mëkatarit. Dhe kur ky mëkat bëhet kolektiv, bëhet global, atëherë patjetër që do vuajnë të gjithë, mund të themi, të gjithë ata që kanë pësuar mëkatin. Kështu që ne jetojmë në një kohë ku mëkati fatkesisht është bërë modë dhe u mësua me mëkatin. Prandaj, unë e shikoj këtë si një pedagogji. Pra, Zoti nuk e krijoi, duhet mbajtur mend kjo, por Zoti e lejon që neve të vim në vete. Ashtu si një prind ku shikon që fëmia e ti nuk dëgjon kur ai e këshillon, atëre i jep edhe një dask, i jep edhe një shkull, dhe kjo nuk është urreti, kjo është dashuri, sepse, si thua dhe një fjalë në urtë, në qose ai që urren fëmijën e vet nuk e këshillon, kurse ai që do fëmijën e vet e rre me thupër. Pra, problemi është kjo që neve duhet ta pranojmë këtë dhe si një dask, dhe një qortim nga Perëndia, që të vim në vete, të kuptojmë gjendjen ku kemi rënë, të reflektojmë dhe me pendim dhe me rrëfim ne t'i kërkojmë Zotit mëshirë. Dhe shumë të krishterë, por dhe njerëz që nuk janë të krishterë, janë ndërgjësuar që kjo është pasojë e mëkatit. Dhe të gjithë njerëzit pothuajse kanë një reflektim. Unë kam pasur kontakt me shumë njerëz edhe që nuk janë besimtarë. Kuptojnë që thotë e meritoni. Dhe prandaj kjo është një situatë reflektimi, dhe aq më tepër kur kthehesh me pendim tek Zoti, Zoti vepron. Zoti në çast vepron. Nuk ka si them nuk do kohë Zoti siç do shkencëtarët gjejnë vaksinën e diçka tjetër. Një fjalë Perëndis ndryshon diçka. Dhe ne besojmë se kjo fjalë Perëndis do të jepet, sepse pa tjetër që Perëndia, që ashtu si që kryu botën me një fjalë, pa ashtu edhe me një fjalë do të mundi këtë virus djallë i cili po kërcënon njerëzimin, po për ne besimtarët përballohet me besim dhe shpresë, sepse Zoti e mundi vdekjen dhe të gjitha veglat e vdekjes, si që është dhe këtë kura virus ose COVID-19. Duke filluar që nga e premtja e madhe, gjithçka do të ndryshoj, pasi bekimi Perëndis do të zbres mbi ne për të na kujtuar që nuk jemi vetëm. Dhe unë besoj fort që duke filluar që nga e premtja e madhe, ku ne do përjetojmë kuqëzimin e Krishtit, dhe deri në Pashkën e madhe gjërat do ndryshojnë. Jo vetëm për besimtarët e krishterë, por për gjithë njerëzimin. Dhe të gjithë do kuptojnë se Pashka ortodokse është vërtet përjetimi i ngjalljes së Krishtit, i cili sjell ndryshim në të gjithë njerëzimin, në gjithë natyrën, në gjithë krijesën.
Faleminderit. Faleminderit juve.